But I wanted to know everything I could about you. See, I was told that dreams were made to be believed in. Për çdo gatim, shije, gëzim, zgjedhja e të gjithëve. Miell Ola, mbledh familjen bashkë nga Atlas. Të gjithë e dimë që Tylol Hot bën mbulimin e plotë simptomatik të gripit dhe ftohjes. Temperaturë, tështima, bllokim dhe rrjedhje hundësh në vetëm 30 minuta. Tylol Hot, më i miri kundër gripit. Përpara përdorimit lexoni fletudhëzuesin. Konsultohuni me mjekun apo farmacistin tuaj në lidhje me efektet anësore. Se nuk i detyrohem kujt. Ku do mirren ato para? Porositësi i vrasjes së Ervis Martinit ishte vetë në ato rreth një milion faqe që partnerët tanë kanë sjellë në Shqipëri. Sali Berisha, sonte në Quo Vadis, ora 21 në Vizion Plus. Satira e një të ardhmeje të imagjinuar, duke nisur nga veset dhe abuzimet e së tashmes. Viti 2984, çdo të diel, ora 21, mundësohet nga Ozone Electronics. Jetoni më mirë duke kursyer. Dhe Maxigesic. Të pëlqen ritmi i jetës tënde? Po. Por a do të duket në fytyrën tënde? Jo. Përmirëso ritmin e lëkurës me kremin e ri Q10 kundër rrudhave. Me koenzimë Q10 me veprim të dyfishtë redukton rrudhat dukshëm për vetëm 7 ditë. Nivea Q10 Anti-Wrinkle Power për një lëkurë të lëmuar dhe të shëndetshme. Kur këstet janë të vogla, dëshirat mund të jenë të mëdha. Merr gjithçka që dëshiron sot me super kredinë nga BKT. Financim deri në 3 milion lekë, afat shlyerje deri në 10 vjet dhe aprovim i shpejtë. BKT, gjithmonë pranë jush. Në furrën e bukës Mareti përgatisim brusketa autentike. Nga ana e paerëzuar, shija është mmm dhe në anën e erëzave, wow! Brusketi Mareti, dy anët e shijes, të dyja të mrekullueshme. Shtëpi e ëmbla shtëpi për t'u mbushur sa shumë do ti. U pa puna, do të vazhdojë fjetja nguc e nguc. Kredo Pikal, kthe aq sa merr produkti me një këst dhe për produktin me disa këste merr 100% ulje vetëm interesi. Dhe për të festuar epokën digjitale, të gjitha produktet tona do të jenë më lirë nëse paratë do të zgjidhni t'i merrni në bankë. Kredo Pikal. Prej shumë vitesh ne punojmë me pasion dhe dëshirën për të sjellë në treg cilësinë dhe sigurinë. Gjithmonë kemi qenë dhe do të jemi pjesa më e rëndësishme e veprave të mëdha në Shqipëri, në Kosovë dhe në rajon. Nuk ka ndjesi më të mirë sesa të shohësh që puna dhe produkti yt bëhet pjesë e historisë dhe e çdo familjeje. Ne besuam tek e ardhmja e Shqipërisë, besoni dhe ju. Replay ato S'të them prap mos thua jo Replay ato S'të them prap mos thua jo Provo çdo shije Shih se sa shumë zgjedhje ke më shumë Guxo Me replay dhe prap replay Re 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 Pamatina replay Re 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 Pamatina replay Re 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 Pamatina replay Replay Elka, cilësi pranë jush. Dëshirat nuk plotësohen vetvetiu, je ti që i bën ato realitet. Investo për shkollimin e tij dhe bëj mundësinë e artë realitet. Apliko për kredi personale dhe merr paratë që të duhen me 5% normë fikse interesi për vitin e parë. Raiffeisen Bank, make it happen. Mos e humb shansin e jetës. Kredi për shtëpi nga BKT, 100% financim të vlerës së shtëpisë, me norma interesi duke filluar nga 2.5%. BKT, gjithmonë pranë jush. Flokë deri në 100% më të fortë? Me Pantene mundesh. Pantene Bond Technology, e pasuruar me Pro V dhe antioksidant, mbron strukturën e flokëve, për flokë deri në 100% më të fortë, dukshëm më të shëndetshëm. Provo tani Pantene Bond Technology. I paepuri mundësohet nga Billa, cilësia s'ka pse të jetë e shtrenjtë. Bingo, esenciale për rrobat tuaja. Algofen, dhimbjen s'e ndjen. Dhe Royal Food. Billa sjell uljen e dedikuar për të gjitha modelet e hidrosanitareve me zbritje deri në 40%. Zbuloni mbi 2000 modele me 65000 produkte në stok, duke ju ofruar të gjithëve mundësi zgjedhje të pafundme. Nëse jeni në kërkim të diçkaje të përballueshme apo një opsion luksoz për shtëpinë apo ambientet e biznesit, ne kemi gjithçka që ju nevojitet për të transformuar hapësirën tuaj. Një mundësi unike për të rinovuar tualetin tuaj me cilësi dhe stil. Nxitoni nga data 18 deri më 27 tetor në të gjitha showroom-et Billa. Billa, cilësia s'ka pse të jetë e shtrenjtë. Bingo juaj i dashur është këtu me produktet e tij më të reja. Detergjenti Bingo pluhur për rrobat me ngjyrë dhe të bardha. Rigjallërues, mbrojtës dhe përkujdesës. Detergjenti i lëngshëm Bingo. Bingo zbutësi koncentrat, aroma e të cilit zgjat për një kohë të gjatë dhe i lë rrobat tuaja të buta. Familja e re e produkteve Bingo. Esenciale për rrobat tuaja. A e keni parasysh kur e keni shpinën e rënduar? A e keni parasysh kur e ndjeni qafën të ngrirë? A e keni parasysh kur ju bëhet koka daulle? Me Algofen e harroni atë ndjesi. Algofen lufton dhimbjen e kokës, dhimbjet muskulare dhe ato menstruale. Me Algofen, dhimbjen s'e ndjen. Paracetamol 500 mg. Përpara përdorimit, lexoni me kujdes udhëzimet për përdorim dhe konsultohuni me farmacistin ose mjekun tuaj për rreziqet ose efektet e padëshirueshme të mundshme. E gjeni në çdo farmaci. Billa sjell uljen e dedikuar për të gjitha modelet e hidrosanitareve me zbritje deri në 40%. Zbuloni mbi 2000 modele me 65000 produkte në stok, duke ju ofruar të gjithëve mundësi zgjedhje të pafundme. Nëse jeni në kërkim të diçkaje të përballueshme apo një opsion luksoz për shtëpinë apo ambientet e biznesit, ne kemi gjithçka që ju nevojitet për të transformuar hapësirën tuaj. Një mundësi unike për të rinovuar tualetin tuaj me cilësi dhe stil. Nxitoni nga data 18 deri më 27 tetor në të gjitha showroom-et Billa. Billa, cilësia s'ka pse të jetë e shtrenjtë. Dixan. Pavarësisht sa e vështirë ka qenë loja, Xheli Dixan ju jep pastërti të thellë të rrobave, por edhe freski higjienike për lavatriçen. Ky është premtimi Dixan Deep Clean. Dixan, ti gjithnjë jep më të mirën. Palet, Intensive Color, Cream, Formulë, por edhe më shumë përkujdesje. Dhe oh, kaq intensive. S'ka më thinja. Palet, numri 1 në Europë. Shtëpi e ëmbla shtëpi për t'u mbushur sa shumë do ti. U pa puna, do të vazhdojë fjetja nguc e nguc. Kredo Pikal, kthe aq sa merr produkti me një këst dhe për produktin me disa këste merr 100% ulje vetëm interesi. Dhe për të festuar epokën digjitale, të gjitha produktet tona do të jenë më lirë nëse paratë do të zgjidhni t'i merrni në bankë. Kredo Pikal. Më kanë braktisur gjithë natën, mbetje të thara, ndihmë. Dita po zbardh, të më lani do t'jetë e vështirë. So what? Somat Excellence 5 në 1 me efekte ekstra boost kundër mbetjeve të thara deri në 72 orë për pastërti të përsosur. Somat Excellence 5 në 1. Sajos, dëshiron flokë më të fortë? Sajos Keratin Care, performancë e lartë. Për të gjitha llojet e flokëve, shampo, balsam intensiv dhe maskë për flokë më të fortë dhe më shumë shkëlqim, deri në 95% më pak këputje flokësh. Beson në fuqinë e keratinës për flokë të shëndetshëm dhe të bukur. Sajos Keratin, kujdesi për flokët. Sajos, kur ngjyra e flokëve tuaj zbehet dhe humbet shkëlqimin, përdorni bojën Sajos Intense Plex. Është inovative, me teknologji Plex, mbron dhe forcon flokët tuaj nga brenda, për ngjyra të shndritshme me shkëlqim metalik, deri në 10 javë. Riktheni shkëlqimin tuaj. E re, Sajos bojë metalike Intense Plex. Kur këstet janë të vogla, dëshirat mund të jenë të mëdha. Merr gjithçka që dëshiron sot me super kredinë nga BKT. Financim deri në 3 milion lekë, afat shlyerje deri në 10 vjet dhe aprovim i shpejtë. BKT, gjithmonë pranë jush. Prej shumë vitesh ne punojmë me pasion dhe dëshirën për të sjellë në treg cilësinë dhe sigurinë. Gjithmonë kemi qenë dhe do të jemi pjesa më e rëndësishme e veprave të mëdha në Shqipëri, në Kosovë dhe në rajon. Nuk ka ndjesi më të mirë sesa të shohësh që puna dhe produkti yt bëhet pjesë e historisë dhe e çdo familjeje. Ne besuam tek e ardhmja e Shqipërisë. Besoni dhe ju. Milka Cookie Sensations, bërë me çokollatën më të butë me qumësht alpin. Nuk ka gjë më të mirë se pak butësi.